Po qohet një milic i sakaqe një rrugëve, apo din, që çdo kun ka, edhe thët s'munet. Shiqo, ky është mendimi im. Për mua Albini është Enver Hoxha i dytë. Për veti po fol. Po i marrin aty ka 250 euro dhe bojnë hajgare. Veç me kap një stup se me dal para kuve, me tu hi stups. Limen se kom në huj, so njeri të nderash. I ka myt njerëzit tu ju marrë. Ryshfet, parë, sene, po për me ecë puna, bon edhe Albin, e ky Lima me qenë. Se është një njeri haraqagji si kur Ramush Haradinaj. Albini është Enver Hoxha i dytë. Edhe meriton me qenë. Edhe Albolinës, se Albolinës shpionat e Beogradit ja kanë mytë babën. E pse s'po bëj ka me qenë kryetare kuvendit? A po thu që kjo është pengesë, ku pengesa? Që Këtu, ata që ja kanë mytë babën e pengojnë. Dhe me thonë e meriton me qenë kryetare kuvendit se ka unë kontribut baba i saj. Dhe me thonë votat, mund është edhe me merita. E vërtetë është. O shumë humbje e madhe edhe këta. Në kuvend janë shkije, shqiptar shkije. A e fitoj, e murë votën. Edhe Arbulene e murë votë. E pse s'po bëj ka me konë? Po qohet një milic i sakaqe një rrugëve, apo din, që çdo kun ka, edhe thët s'munet.